Por, shkurtimisht nuk mundem, pa i përmet disa këta burra që shtun dhe i dhanë trishit lavdi para malësisë dhe kombit mbarë. Shqiptari, si Trimi Margildoshi, dhe Pjetër Vukani, Urtin dhe Trimnin e Malkacudi, sakrificat për bes e të ditë të shqiptarit, Dot Smajli, guzimi i Mal Vuksanit dhe Luz Gjonmati, si dhe trimat e njoftun luftar si Gjeto e Malozgjeka, Luz Hasi, Pracheta, Tom Braloci, Nik Zeka, Cup Smajli, Malugvata, Tom Hasi, Luz Smajli, Lekcuri, Nik Prala, Gjon Ujka. Të gjithë këta burra e tërgojnë vetën e tyre në për veteja të ndryshën që nga lufta e trishit në lamta Nik Marshit kundër hordhive të prins Danilës me 1856, lufta dhe djegja e trishit nga Mark Milani para Kongresit të Berlinit me 1877, lufta e Safs në Gris kundër Nizamit Turk me 1862, lufta e panshme e Lemans me 1907, dhe tek kryengritja e Malësisë kundër pushtuesve Osman të vitit 1919, lufta e Uhesi Fatosi i Maleve dhe Xheluli. Dera e Gjurafshajve ishte dhe mbetet një fenomen i luntizë dhe dashurisë hyjnore. Nga kjo vllazëri kishin marrë thirrjen e Zotit tretjentari nga 3 gjenerata të ndryshme. Nik Shab Smajli, i cili posa mori studime dhe hyri në novicatin në Shkodër, vdis nga një sëmundje në Bosnë para se të shkruhet përveshtar. Lul Vuksani, Patër Andrej Gjeka, meshtar në Lare, Salç dhe në pamullin e malit të kaljave të Filipojs, që vdiq në kryengritjen e Malësisë, për të cilën kohën e fundit afot shumë për ta. Me plot merit. Patër Andrej Gjeka ishte një figurë fetare dhe kombëtare, i cili do të merrte pjesë në Kumendin e Gresës, ligjërues i Kolegjit Franceskan në Shkodër, guximtar i kohës, meshtar dhe patriot për feja dhe. Në verë të vitit 1907, në Trish a i kriju shoqatën Flamuri me antarët e saj të trimeve nga të gjitha fshatat e Trishit. Kështu shoqata adhëtare e Trishit Flamuri, në krye me atë Andrej Gjeka ngriti flamurin kombëtar në Trish, pushtuesi princ Nikola mbasi morë vesh, dërgoi agentët e vetë të hjeki flamurin. Por, këtu bjen prej e flamurit duke u plagosën në barot e vonë ekas për ata që do të tentonin të hidhin flamurin nga vendi. Këta plagosën dhe ikin të turpruar në maltëzi. Kurse flamuri shqiptar, që ndoshta ishte edhe flamuri i parë shqiptar që valvitet në trojet shqiptare, që ndroi për shumë kohë stoik e kryelarg në nikmarshin e Trishit. Këto fakte historike janë të dokumentuara, e shkruan nga franceskanët shqiptar të asaj kohe. Vdekja e franceskanit Patër Andrej, i cili u kthye për adhe kundër pushtuesit turk, dokumentohet në nekrologun e provincës shqiptare të zonës Nunciaste, urdhi i fritrave Monior shkruan se Prat Andrej Gjeka nga Trish i vdiq me 8 tetor 1912, pra Patër Andrea ura në vazhdimsinë e luftës antiturke të kryengritjes së Malësisë, ku ai kishte shkruar të ndihmonte popullin e vet, i cili vrite 3 ditë para se topat e Malit të Zi fillojnë të hidhin zhylet e para në qytetin e Shkodrës. Pra me 11 tetor të vitit 1990. Me këtë rast, Patër Andrej Gjeka është dhe mbetet hero dhe martir i fes dhe adhot në mbrojtje të popullit të vetë. Patër Prela Gjurafshaj, i cili ishte emërtuar nga Ati i Shenjtë, Papa Gjon Pali i dytë, të administronte në diocezën e Putit në prill të vitit 1998, vend që kishte mbet zbrast pas vdekjes së Monsinor Robert Ashta, i cili ishte ndër ata të pakt meshtar që kishin shpëtuar lunës së egër komuniste. Po ashtu pa dasht të prekin njohuritë e tij filozofike, nuk mund të mos ta potencoj se Patër Prela Gjurafshaj është një nga seminaristët më të shqurt në gjithë hapësinën shqiptare. Trishi është i njohur si një vend i fenomeneve kombëtare. Këtu për herë të parë u tha mesha e parë shqipe në gjuhën shqipe në Kishën e Zoja Ruzare me 1965, të cilën e celebroi famultari i Trishit i 3 dekadave atë Zefjankaj. Po ashtu duhet theksua se Triesi është një qendër e njohur e kulturës shqiptare. Në Trish lind eruditet
të nënë gudmat të larë shkencor dhe ideologjik të rilindjes sonë kombëtare Martin Mirash e Nikol Ivanaj, këtu lindi Dr. Ana Tazgega, autor i veprave të mëdha shqipe, veprimtar, historian dhe filozof i madh shqiptar, njohësi më i mirë i historisë së Skënderbeu. Po ashtu në Trieshtinë dhe urrejtën pishtarët e parë të arsimit në Malsi, e madhe duke u prinë nga mësuesi Tom Smaj dhe Gjeloshaj, patriotit Zon Gjeka Lucaj, Kol Praloka Gegaj, Pralot Samarku Lekoqaj, Kol Zoni Zgjokaj, Niko Zevi Prankoqaj, Tom Leka Lucaj, shumë të tjerë. Për të kthyer përsëri në historinë e këtij lokalitetit, pra Nikmarash, nuk mund të anashkojë faktin se këtu në Nikmarash ishte vate e kultivimit dhe rezistencës së arsimit shqip, sepse trieshante nuk lejuan të mbyllë shkolla shqipe kur politika hegemoniste komuniste e Rankovicit nëpërmes Ministrisë së Arsimit të Malitëzi në vitin 1953 kishte për qëllim të mbyllte shkolla shqipe në treva shqiptare. Por në Triesht ata gjetën ata që nuk e pritën, sepse këtu masa askund tjetër gjetën mëlsorë trieshtant të vendosur me këmbgulje të mbrojnë shkollën dhe arsimin shqip në Triesht. Po ashtu në Triesht, për herë të parë, në të gjithë viset e banorëve shqiptare në Jugosllavi, do të pakëzohet shkolla shqipe me emrin e heroit ton bashkëkombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, emrin e cilës e pan edhe sot me kënaqëri. Për këtë arritje dhe emër merit ta kryesori e mban drejtori i shkollës së atëhershëm, i ndjeri Gjergj Hasani, bashkë me kolektivin e atëhershëm të shkollës së Trieshtit. Në Triesht duhen edhe dy figura të ndrituna trieshane, veprimtar të mëdhenj të mërgatës shqiptare në Amerikë. Gazetari i parë shqiptar në zonin e Amerikës, Gjek Zoleka, si dhe shqiptari i parë i ftuar në një inaugurim të presidentit amerikan George W. Bush, Tom Gjokaj. Sot fshati i Nikmarashit do të ndihet edhe më komplet, më krenar, më i njohur dhe i respektuar si vatër që lindi rriti trima dhe luftarë, që lanë vullën e tyre në historinë e lavdishme shqiptare në periudhat më të ndryshme dhe më vendimtare të saj. Kjo të shpon edhe nga plakat përkujtimore të vendosura në këtë fshat. Mark Gjurashaj, luftarit të dalluar të burrave me plot kuptim e fjalës së Vllazërit Gjurashaj. Personaliteteve që shënuan kohën dhe bën histori, i shtohet edhe një pjesë e historisë e lavdishme dhe sakrificër për vatan. Pra, ajo e Gjon Ujkës shqiptarit, emri i të cilit është i gravuar edhe në statuën e lirisë në New York. Gjon Ujka u lind me 1883 në Orxhakun e Vllazërit Gjurashaj, i njohur si terë fisnike me tradita shqiptare që e karakterizonin tiparet më të larta njerëzore, sikur se janë trinia, bujari dhe mirëkbitja malësore. Veti që u përsohen brez pas brezit në këtë vllazni deri në ditën e sotit. Gjon Ujka ishte luftar i luftës Selemaj dhe krenar dhe krau i djathtë i Malukvatës. Në këtë luftë që i paraprin kryengritjes së Malësisë së Madhe të vitit 1919 kundër Perandorisë Osmane, në bazë të gojllanave, Gjon Ujka në luftën e Ulemajs u tregua trim kucimtare i shkapt, duke grabitur edhe armë dhe municionin nga kazemat turke për të javëllan shokëve pushkë dhe krahu në liri për vendin e vet. Nga lufta dhe kryengritet e shpeshta të mëlsorëve kundër pushtuesve turkosav në Triesht mbretëdonte një skamje të mërshme, sikur edhe të gjitha viset tjera shqiptare të pushtuara nga slavët, asa ishte e vështirë për të siguruar edhe kafshate e gojës. Kjo gjendje e rënd ishte e papranueshme për Gjonin dhe ka fundi i vitit 1907 në prag të atij dimrit acar, Gjoni do të nisej për në Itali duke filluar rrugën e tij në tokën e premtuar në Amerikën e Lartë. Në Itali Gjoni zgjan shoqëri dhe respektohet në mesin e arbreshve të cilët habitet me virtyte fisnike dhe njerëzore të Gjonit. Arbreshtet nga Italia i mundsojnë Gjonit udhëtimin për në Gjermani, ku pas një kohe qëndron në këtë vend, Gjoni sërish do të marrë rrugë kësaj radhe, një rrugë të gjatë përmes detënave dhe oqeane për të prekur tokën e largët të Amerikës. Kështu ndoshta, duke shënuar edhe një ngjarje historike si i pari malësorës që e shkeli tokën e Amerikës për kombën e vet.
Gjoni vendoset në New York, ku qëndron masën e vit, duke punuar në ndërtimin e hekullove, ku ishin të angazhuar edhe një grup punëtorësh malazes. Gjatë fillimit të luftës së parë botërore, vjen kërkesa për kthimin e punëtorëve malazes në vendlindje e tyre për të mobilizuar, duke përfshirë edhe John Ujkën, por Johni nuk e pranoi një thirrje të këtij. Ati do t'i kujtohen mizorinat e hordhive malazeze që kishin shkaktuar thjesht dhe tërmalësisë. Armiku i dershëm dhe i sotëm për Gjonës mund të bëhej mik. Kështu duke refuzuar kërkesën për mobilizim dhe kimi mbrapa, Gjoni vendos të largohet nga New Yorku dhe vendoset në shtetin Oregon. Këtu Gjoni fillon punë në një ndërmarrje të pyjeve. Lidhjet me familje dhe me vendlindje ishin të shejta për Gjonin. Ai vazhdimisht mbante kontakte me familje nëpërmes letrave dhe u dërgon ndihma materiale. Mirëpo kur plasi lufta e parë botërore, shërbimet postare të asaj kohe u ndërprerën, kështu Gjoni do të humb kontaktin me familje dhe anasjelltas. Kjo agoni e kësaj epizode të dhimbshme të jetës së Gjonit do të zgjasë për më se 4 vite. Gjoni mendonte se familja i ishte vrarë në luftë, ndërsa familja filloi të mendonte se Gjoni mund të ketë vdekur. Pasi shkëputja e komunikimit në mes tyre për 4 vjet kishte bërë të vetën, kjo gjendje e dhimbshme e kishte frymëzuar poetin lirik për të përshkruar mallin e nanës për të birin e vet. John, o biri jam, pse se flit me gojë, si jem pa tash sa kohë e mod, as një lajm se marçove, a je gjallë, a thua thesh ma në këtë tokë. Kjo gjende e rënd e bëri familjen e tij të drejtohet mësuesit të parë të këtyre treva, që është fshiu i parë i tyre, Tom Smiley, për të ndihmuar rreth fatit të Gjonit. Mësuesi Tom, pa hezituar, u afron ndihmën dhe ai me anë të shkresave të shumta i drejtohet kryqit të kuq për të mësuar për fatin e Gjonit. Pas disa javësh, përmes kryqit të kuq arrihet vendosja e kontaktit me Gjonin. Ndodh mrekullia e bën nga vetë Zoti. Gjoni me këtë rast gëzohet shumë dhe i shkruan familjes dhe në të vendosin një fotografi të tij e dalur kohëve të fundit. Letra e Gjonit gëzon familjen dhe gjithë fshatin. Asça ky lajm i gëzueshëm u shndrua në një festë të madhe si të ishte dazën. Gjoni tashmë i lehtësuar nga një barr e rënd e mungesës së kontaktit me familje, vazhdon të punojë në Oregon deri në vitin 1918. Nuk thuhet kot, madhi për familjen Grryn dhe Gurin. Kështu Gjoni i lind tërshira për të kthyer në vendlindje